I kom nxjerrë një herë 5400 euro, edhe kush s'më ka pa, po nuk i kom nalë për veti. Do me thonë gati një vjetë u bon, kur e kom fitu green cardin, si më shku me mu. Çfarë mundësi keni humbë në jetë për arsye të ndryshme? Ose nuk e pat vetë arsyeshme, ose situata ashtu ka qenë. Çfarë do, po ju e keni humbë edhe që e kujtoni? Mundësin që se kum shfrytëzue është vitin e kalun kum pas mundësi mi bo letrat e Finlandës edhe si kum pranu, si kum bo. Do me thonë gati një vjetë u bon, kur e kom fitu green cardin, si më shku me mu. O, Zot! Mos më thuj që ke apliku veç hajt, ta provoj. Veç hajt, edhe më konë vend punës, kur më kanë thirrë, ju më që ditë, tani, si më shku me marrë. I kom nxjerrë një herë 5400 euro, edhe kush s'më ka pa, po nuk i kom nalë për veti. E kom gjetë telefonin, atëherë veç numri ka kushtu 500 marë kam i kthy. Edhe atëherë ja kom kthy ata nuk e kom nalë për veti. I ki gjetë të dy atë, i ke kthy. Edhe i kom kthy nuk i kom nalë për veti. Si dritje. Sabri, faleminderit shumë. 2009-ën, kom qenë në Francë, Po? i kom pas me banis pa pare, me mjek pa pare, me shakosen pa pare, gati ketu bo edhe penzia me gjithë shoqen, edhe i kom refuzu krejt, në balon, në Gjermani, Kosovë. Çfarë histori kanë shqiptarët? I lash letrat, i lash tëna, tu ktheva në vend. A je pishman? Jo, kur, pishman se di. Shumë mirë, Jo. faleminderit shumë që na thire, ti qofsh faqe bardh, me shëndet, fala familjes. 2002-2003, mundësia mu ofru mi marrë disa maqina për me punu, Oh. prindi insistoi, tha, ja bre se s'pe pelojmë ko vazhdojmë nina ka jemi, atëherë ishin senet mirë dhe më thonë. Kurse sot që e kompani që i ka marrë që ato mjetet, i ka mbi 50 punëtorë për makinë. E këtu shpesh herë përmeni edhe në shtëpi në herë që ta kisha ditë. Mos ta kisha lëshu. Po jeta, qa të bëjsh? Risku diku tjetër, por une shumë jam kundër këtyne mungesës guximit për me shty për para, sado që është. Pa guxu s'mundemi kurgjo me bo. Normal që duhet me rreziku, mirë po edhe asnjëherë mu dorëzu. E asnjëherë. Artan, të përqafi shumë, ditë të mbarë sot. Oh, më bo futboller ma i mirë se krejt që ta tjerë çka janë, po s'kish kushte, s'kish perspektive dhe kaloi koha, iku, s'kthehet më.